Para se të filloj me videon, do juftoja të abonoheshit në kanalin ton Thënie për jetën dhe të klikoni si për ziles për të marrë njoftimet e videove tona më të reja. Faleminderit! Pregatiteni limoni në këtë mënyrë dhe largoni dhjamin nga trupi në kohë rekord. Dietologët më të mirë këshillojnë për herë përdorimin e limonit në shumë ushqime, sidomos tani kur limonët mund të gjenden thuajse në çdo stin. Është një frut që ka një përmbajtje të bollshme të vitaminës C dhe funksionon si një mrekulli për trupin e njeriu. Limoni ka shumë veti dhe përfitime, dhe jo më kot mund të përdoret për sallata, për pije dhe për të kuruar shumë probleme që mund të hasen në trup. Por në këtë video kemi vendosur të ndajmë një eksperiment të një gruaje, misioni të cilës ka qenë humbja e peshës në vetëm përdorimin e limonit. Ajo ka vërtetuar se ja ka dalë mban. Ndaj edhe sot ne tregojmë se si të zgjeni limonin, të përfitoni jo vetëm për shëndetin e përmirësuar, por edhe për të humbur në peshë. Ju padyshim mundi keni dëgjuar më parë se çfarë përfitimesh mund të ketë trupi i njerëzit nga limoni i zjerr. Studimet kanë treguar se limoni i zjerr sjell mjaftueshëm përfitime për trupin e njerëzit, edhe në kuadër të kësaj. Duhet thënë se kjo pije duhet konsumuar gjithnjë me stomakun bosh. Por tregoni kujdes, nëse keni probleme me stomakun, mos e konsumoni. Lëngu që do pini nga limoni, do japë trupit tuaj një freski dhe shumë energji. Në këtë mënyrë, ju nuk do keni asnjëherë atë ndjesinë të kërkuarit ushqime të tepërta. Tashmë ka ardhur koha të tregojmë përgatitjen e limonit të zjerr. A jeni gati ta dëgjoni atë deri në fund për të marrë përfitimet e tij? Për përgatitjen e kësaj pije ju nevojitet xhenxhefil natyral rreth 1 kg. 5 kokra mesatare me limon, 4 ose 5 kokra me hudhër. Duhet të theksojmë se nuk duhen kokra komplet, por thelpin të hudhrës 4 deri në 5 copë, edhe 2 litra me ujë të gazuar. Përgatitja dhe përdorimi kësaj pije është shumë i thjeshtë. E prisni limonin në gjysmë pa lëkurë, pra më parë në rende duhet të qironi lëkurën në limonit. Pasi të keni shtrydhur lëngun, hidheni në një enë, por limonin mos i hidheni në koshin e plerave. Thelpin të hudhrës i vendosni në një blender së bashku me gjysmën e lëngut të limonit. Pas kësaj, pastroni dhe xhenxhefilin, duke e shtuar atë në blender. E përzgjeni këtë përbërës pa ujë derisa të merrni një përzierje homogjene. Pastaj vendosni ujin në një tenxhere dhe lini të vlojë së bashku me limonin që nuk i hollët. Kur uji të ketë arritur pikën e vlimit, shtoni përzierjen dhe lërini të valojë për disa minuta. Së fundmi, hiqeni limonin dhe lërini të ftohet. E ruani atë në një enë me kapak. Konsumoni një filxhan çdo mëngjes me stomakun bosh. Kjo është një nga ato pije që mund të bëjë të mundur humbjen e peshës në mënyrë të natyrshme. Rezultatet do të shfaqen shumë shpejt. Limoni i zjerr është gjëja që mund të përdoret sa më shpesh nëse dëshironi që të jeni të kënaqur me trupin tuaj duke eliminuar kilet e tepërta. Kur dëgjoni për dhjamin në trup, me njërë në mëndje na vjen mbi pesha, kolesteroli lartë dhe sëmundje të tjera kronike. Shëndoshje e trupit vjen me shpërndarje proporcionale ose jo të dhjamit. Ka njerëz që kur shëndoshen, ndryshojnë në çdo zonë të trupit, dhe ka të tjerë që vjen në dhjam vetëm në një zonë të caktuar të tyre. Në këtë video do të mësoni më shumë për dhojet e dhjamit që akumulohen në trupin e njeriut. Dhjamosja e të gjithë trupit. Një gjë e tillë ndodh ku njeriu konsumon më shumë ushqime se sa kalori të djegura. Mënyra më e mirë për të eliminuar dhjamin e tepërt është të kryeni ushtrime aerobike, ose të ecni sa më shumë që të mundeni dhe të mos hani ëmëlsira. Doni të pini sa më shumë ujë me limon, vetëm nëse nuk keni probleme me aciditetin e stomakut. Dhjami në pjesën e poshtme të barkut. Sipas të dhënave, një shëndoshje e tillë zakonisht ndodhë si pasoj e stresit, depresionit dhe angthit. Dhe tretja këto probleme shkaktojnë akumulim të tepër të yndyrës në këtë zonë të trupit. Për pasoj, ju do të përpiqeni të jeni më të qetë dhe trupit të mos prodhojë hormonin e stresit, kortizolin, që shkaktojnë akumulimin e yndyrës në trup. Ushtrimet e frymëmarrjes dhe pirja çdo ditë çajit jeshil është një mënyrë e mirë për të qetësuar, po ashtu edhe uji me limon. Dhjami në pjesën e poshtme të trupit. Shëndoshja në pjesën e poshtme të trupit, kryesisht në pjesën e kofshëve, vjen nga konsumimi i tepërt i glutenit në ushqimet që hani çdo ditë. Për të dobësuar në këtë zonë,
Rekomandohet të zgjidhni ushqime pa gluten, të ngjisni më shumë shkallët dhe të kryeni aktivitete intensive fizike për këto zona të trupit. Barku i fryrë. Fryrja e barkut nga dhjami vjen kryesisht si pasojë e alkoolit. Për të zgjidhur këtë problem, duhet të pakësoni sasinë e tij dhe të hani më pak. Gjithashtu të merreni edhe me aktivitete të ndryshme sportive. Shëndoshja nga ijet e poshtë. Akumulimi i yndyrës në këtë zonë të trupit kryesisht ndodh tek gratë që janë shtatzana. Ato duhet të pakësojnë sasinë e ushqimeve që kanë shumë kripë dhe të lëvizin më shpesh. Për më tepër, ato nuk duhet të qëndrojnë pa lëvizur për më shumë se 30 minuta. Shëndoshja e belit dhe e shpinës. Akumulimi i dhjamit në këtë zonë ndodh si pasojë e mungesës së lëvizjeve. Sigurohuni që të kryeni aktivitet fizik, të flini mjaftueshëm dhe të konsumoni më shumë fibër. Ajo që duhet të mbani mendër se pavarësisht vendodhjes së dhjamit, ju duhet të lëvizni sa më shumë dhe të ushqeheni shëndetshëm. Duke ndjekur këto rregulla të harta, ju do ta keni më të lehtë që të humbisni kilogramët e tepërt dhe kështu trupi juaj do të jetë në gjendje optimale. Pasi ta dëgjoni këtë video, do ju ftoja t'i bëni like dhe ta shpërndani atë në profilin tuaj në mënyrë që t'i informohen dhe miqtë e tu. Nëse dëshironi një bark të sheshtë, ja harta e një dite të tërë të mbushur me zgjedhje të duhura të ushqimeve dhe ushtrimeve më efikase që nuk shkaktojnë marrje të tepërt të kilogramëve në pjesën e barkut tuaj. Një nga gjërat që duhet të bëni për herë është të hani tërshërë në mëngjes. Qulli i tërshërës në mëngjes është një zgjidhje ideale. Fibrat e tërshme në të dhe në moll shkrinë në dhjamin e barkut. Është vërtetuar që 10 gram më shumë në ditë e rrezojnë barkun në 4% në 5 vjet. Ky rezultat u arrit nga Universitetet e Karolinës së Veriut në SBA. Ju mund të hani 25 deri në 30 gram në ditë. Keni parasysh që një pako me tërshërë të gatshme ka vetëm 3 gram fibër të tërshme, dhe një pako me fruta pylli ka vetëm 4 gram. Pini pa kursim çaj në jeshil. Çaj jeshil. Pjesëmarrësit e një studimi që bën ushtrime dhe pinë 2 filxhan çaj jeshil më shumë në ditë, humbën më shumë pesh në pjesën e barkut, se sa ata që nuk e pinin asnjëherë çaj në jeshil. Çaj jeshil, përbërës i gjetur në të, mund të risaftësinë për të djegur dhjamin. Hani fruta të thata dhe vajra me acide yndyrore. Mos e hiqni vajin nga sallata. Acidet yndyrore mono të pangopura dhe ato poli të pangopura që gjenden në disa vajra dhe fruta të thata mund të ndihmojnë të qëndroni më elegant. Në një studim, njerëzit rezistent ndaj insulinës që kishin një dietë të pasur me acide mono të pangopura nuk kishin fatin e tyre në dietën e pasur me karbohidrate, të cilin e shihnin dhjamin të zhvendoset drejt barkut, përfshi një dietë yndyrore bimore, si 2 lugë gjalë bajamesh, një çerek avokado dhe të hidh një sallatës, një lugë me vaj ulliri çdo vakt për të hequr dhjamin e tepërt. Bëni një ecje të shpejtë. Pak ushtrime së bashku me dietën e shëndetshme në çelësi për të pasur sukses, por nuk mjaftojnë që thjesht të bëni 2 hapa në lagje. Çelësi vërtet për të djegur dhjamin rreth barkut është të shpejtoni ritmin. Kërkuesit e Universitetit të Virginias kanë gjetur se gratë që bënin 30 minuta ecje të shpejtë për 2 seanca qetësuese e kishin më të lehtë të digjnin dhjamin e barkut se sa ato që thjesht bënin një shëtitje 5 herë në javë. Hani më shumë kos. Ha kos në vaktet e ndërmjetme. Bulmetrat ndihmojnë në të mbani trupin në formë dhe muskujt do të depozitojnë më pak dhjam. E kanë thënë dietologët e Universitetit të Nevadës nga një studim ku hanin 350 gram kos pa yndyrë çdo vakt dhe humbisnin 81% më shumë dhjam në zonën e barkut se sa ata thjesht që ulnin ritmin e kalorive. Rritja e kalciumit minimizon kalcitrolin, një hormon që nxit depozimin e dhjamit. Rritja e tij gjithashtu ul sasinë e kortizolit, hormoni që rrit dhjamin në thellësitë të barkut dhe shkakton edhe sëmundje të zemrës dhe diabet. Bën një ushtrime dhe shtrirje qetësuese. Para darkës, uluni 5 minuta për të lënë stresin në mënyrë që të largohet. Hiqni telefonin, bëni stretching. Ushqimi rrit insulinën, stresi rrit sasinë e kortizolit. Ku rriten, këto të dy hormone bashkëpunojnë për të grumbulluar kalori në formën e dhjamit të barkut.
Në një studim, ata që anë të stresuar shfaqin nivellet të lartë të insulines dhe kortizolit dhe fitojnë më shumë peshë. Pasi ta dëgjonit këtë video, do juftoja t'i bonit like dhe ta shpërndanit atë në profilin tuaj në mënyrë që t'i informohen dhe miqtë e tu.